Sidomos. Kur e shoh, Unë kur e e shoh bishtin. Po. Ai, kur e shoh bishtin. Ja, kundra e. Po tash. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju jeni? Nga Peja. Nga Peja, dhe. Emrin, emrin. Lart. Narti. Bajram. Bajrami, nga. Pyetja është, jeni të qytetit apo jeni të rrethinës? Qytetit. Rrethinës. Keni pa qen? Keni qen? Po. Keni qen? Po. Janë dy raca qenve, apo? Raca që e bajnë bishtin drejt, edhe ato që e bajnë bishtin në kam. Po çfarë do me thonje kanë? Ku desha se të pyetje. Seriozisht? Bishtin e kom. Po, do që e majnë bishtin te poshtë se çojnë përpjetë ata. A do e majnë bishtin kroj? Që e unë e kom tutut. Tutët? Okej? Ky që e mon kroj, është trim. Trem? Ky po thotë që... A ja, unë nuk e di. S'e desha që të përgjigje. Kamermani jam, më ka thonë që nëse e mon qeni bishtin krol, tha ik tha se të hanë të mytë, tha dhe im fort më përla. Po. A ki qenë ti? Po. Ki qenë. E ki me bisht krol apo me bisht e poshtë? Se di. Ja, unë s'kam qenë. S'ki qenë. E qënë, po e qënë, vërtet e qënë. E qënë kur donë me hangër, e likun bishtin. Sot e kena pyetjen se e kena pas pyetjen pse e likun qeni bishtin. Po sot e ka, pse janë dy raca qenve, po çka do me thonë e kanë ata? Menoni më, unë e di që ti e din. Pikpyetje Edhe e kur madhe. të them edhe ti e din, ti sidomos. Kur e shoh, Unë kur e e di. shoh bishtin. Po. Ai, kur e shoh bishtin. Ja, kundra e. Thojnë, jo veç pak, veç pak. Thojnë kur e qën kudra bishtin, i shkojnë qenë për mas. E, që po. Apo kjo s'është kudër, kina të qenë. Të qenë kur e qën bishtin shka bëhet. Të qenë, Jo po, njani është qenë, njani e ulë. Ama nuk e desha që këtë parë. A do më të Apo na e regu? kallzon? Po. Pyetjen. E, përgjigje, përgjigje.